Kemi një thirrje, një solidaritet të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut zotit Zoran Zaev ndaj kryeministrit Edi Rama, ka bërë thirrje sot që të votohet Partia Socialiste nga shtetasit Maqedonas këtu në Shqipëri. Si e komenton një deklaratë të tillë? Po sepse edhe ai e shkriu Maqedonin, po tani i ka mbetë puna vetëm ta rregulloj pak. Ai në vërtetë edhe e ka ngushëllim kryeministrin e Shqipërisë, ngushëllohet me te, se sot kur qaj mundet të mbetet në krye të shtetit, që mbet për mua. Dhe në fund fundit, kryeministri i Shqipërisë gjithnjë më shumë bëhet ngushëllim për gjithë politikanët e dështuar. A Zaevi është një dështak në katror, a i dështoj ende pa u bë kryeministër, a këtë duhet pranuar, bar piktori dështoj mbajsi i kaloi disa muaj si kryeministër. Le të vim tek deklaratat e Yuri Kim, ambasadores amerikane këtu në Tiranë. Këtë javë ka bërë shumë zhurmë në fakt deklarata e saj për të votuar ndryshimin dhe jo për të votuar hyrjen në parlament të krimit apo të kriminalëve, ka thënë zonja Kim. Edhe pse në fakt ajo më pas se përgjinjështroi mesazhin që dukej sigurisht e i anshëm dhe dukej sigurisht në krah të opozitës, në fakt përsëri janë entuziazmuar për krahasit të opozitës. Është dukur një mesazh pro opozitare i zonjës Kim. Për ty si ka qënë? Shene, e para unë nuk do doja që të huaj të jenë ata që neve do në orientojnë edhe do në tregojnë se ku është e mira, ku është e keqja. Sepse nëse ate nuk e shojnë vetë dhe shumë pak vlenë ajo kur i huaj e të tregojnë. Por si dhe qoftë, duhet thënë se shumë kryepartiak shqiptare, veçanërisht këta të rilindjes, partitë e veta i shëndruan në strehimore për të paftit, të papërgjeshmit, të paftyrët e madje edhe për kriminalat. Dhe të tillët i fshihnin në përpartitë veta duke u mbulur shëmtin me emblemën partiake. Me çka të huajt gabimisht vlerësuan se ky popull nuk din të dallojë të mirin nga i keqi dhe se voton edhe për kriminalat. Populli im din të dallojë atë që sjell ndryshimin për të mirë nga kriminali. Por nuk duhet të arruar se shpesher ka ndodhur në përshqiprit tona që krye kriminelet të jenë ataj që i drejtojnë partit. E ata krye kriminelet të jenë të mbështetur nga prendimorët vetëm se jep një dhuratët të shtreta dhe pse me të fortit e partis garantonin stabilitetin dhe rënonin shtetin. A ne, thirrja e ambasadores amerikane që shqiptarët sërari radhe të votojnë për ndryshimin e jo për krimin, dhe të thoja se është se edhe të huajt nguten t'i korrigjojnë disa gabime të bëra në të shkurën dhe e kanë kuptuar se viset shqiptare janë bërë vende ku nuk duan ma të